Tudo novo? Jo, më si du farë se kam tonelata. One eternity later. Up. Se më. Është gofë 100%. Opa, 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 jopa, jopa. Përëtëm. Ja, jera. Bravo, Indri, ao alto, tchau. Po. O, prit se ke bombardën të fia ima. Po, prit se lvizë, ku po lvizë? O, plako është lampuk me shumë mundësi. Jo, jo, prit. Palamid, hidhe shpejt sa është palamid jatë. Unë kërë kam hodhën, kërë. Majë, së kërë kam një bëjtë asë. Kata? Masë nga trumë basë. Inqe të pjesë, talonë të lamin poshte. Palamit, palamit. Kaka për kjo, për kjo, për kjo.